fëmiu i parë në familje. Mbrapa meja jonë edhe tri motra dhe një vla. Një femiri qete kom pas, jom rritë Prishtinë, kom vazhdu shkollimin fillor të mesëm, ma ndej edhe studimet. Si fëmija i parë në familje që është pa dyshim që e ki pak atë dozën e përgjithsisë në raport me motrat edhe vllahun më të vogël. Nuk e di, pavarësisht që unë jo mundu, kam qenë fëmi, nuk e di qëfar fëmi e kam qenë, të një pitë prendë, po si fëmi e maj madhë, pa tjetër që ti du të akesh një dosë përgjithsis në raport me motrat e vlasnet. Unë me burin tem, Arden, jo më njëftu kër i kom pasë 19 vjetë. Edhe kena nisë me kalu shumë të ri, kemi gjithëherë ai ka punu me një institucion bankar, unë kom punu me një institucion tjetër bankar, paralelisht ndjeknim edhe studimet bashkë. Gjithëherë me ndoshim jetën si diçka që kena me u mundu shumë, me kriju diçka të mirë për vete dhe në mënyrë që me qenë sa ma të sukses shumë njetë, mu fokusu sa ma shumë karierë dhe me mëri diqka ma tepër si që kanë mëri printet tonë, për faktin që ti ke marrë diqka nga nana, nga baba, po ti po banë edhe po punar ma shumë për me kriju diqka në tardëmën për fëmijët e tu. Duke qenë se të dytë jemi kënë shumë të orientum në sistem bankar, paka shumë e kemi qujtë vetën edhe karierista, dhe në këtë aspekt nuk është që fillimisht nuk kemi mendu për me kriju familje, se kemi dashtë mi kriju disa obligime që me kriju një bazament financiar për vete edhe për tardhmen e fëmijëve, po edhe kure kemi diskutu fëmijët, gjithëherë kemi thonë ta bëjmë një dhe me një është mjaftushëm. Dhe të ta bëjmë një, ta kemë një fëmijë, sepse gjithmonë njerëzit rrethin a thoshte që nuk je plëcu me pa fëmijë. Në momentin kur kesh fëmi, ke një perceptim ndryshe për jetën, edhe ne pas të viteve martes vendosëm që të kemi edhe ne një fëmi. Procesi shtatë gjanis ka qenë i mendum, gjithçka ka qenë kuadër planifikimi tonë që e kemi bo bashkë me burën, edhe lindi Drini. Shtazania ka qenë diçka shumë e mirë, më i me thonë pjesa ma e lumë të në jesës teme. Unë pata ndëgju prej shoqeve se gjatë shtazanis mund është me pas probleme, komplikime, gjanat të tila, gjyqet e unë s'ka ndodhë, për kundra zemë kërë shumë hiperaktive, kom punu me orarë gjatën, gjithë shka ka funksionu në regullë edhe erdhe një Drini. Duke qenë se na ishim të pjeku në moshë në momentin kur erdhi Drini dhe gjithë shka dheri në atë ko e kishim planifiku dhe e kishim mendu mirë, edhe ato fillimet e para, edhe sinon në bas lindjes ku flitet për një gjendje emocionale ma të rëndume sinonës, edhe për tremujorin e parë kur supozo që fëmija qanë, lepa gjumë, pavarësisht që këto ishin prezente, gjitha të unë dhe të burë, ne e kalumë shumë mirë, sepse thjesht ishin pregadit në aspektin psiqik dhe emocional për të pasë një situatë të tilë. E mbaj mendë mirë, kur erdha për spitalit dhe sola në shpedrinin, nana, vjera, dëshin me ma marë, me pastru, me mi kry procedura që këshin kry gjyshët ma herët dhe mbaj me në mi reagimin tem kur thash jo. Unë ka vite që se kom bo, derisa unë kom dasht me bo, derisa unë kom vendos mu bonan. Tash unë jom bonan edhe tash unë du krejt procedurat vetë mja kry. Sepse kisha ledzu, kisha ndjek video shumë para prakisht në mënyrë që t'jem nanë sa ma e përkushtume për fëmin. Edhe kështu që edhe pjesa deri në një vjet, ajo pjesa ma kritike për fëmin ka kalu shumë mirë pas një problem. Dhe tëtë edhe ajo gjendje emocionale rëndume e nanës,
Edhe të qarat e fëmis, në të të gjata pa gjumë të fëmis, nuk është se kishin diku të unë, se qa që kishin prit me gëzim ardhen e drinit njëtë, sa gjithë shka shkoj shumë letë dhe shumë mirë. Unë si natyrë, thashë që përshkak se kam qenë fëmija i parë, pavarësisht kushteve financiare të mira në familje, unë pinë 18 këmë punu. Sepse gjithëherë e kom pas atë ndjenjen e të përfituarit që sendet nga vetja e jo me i trashëgu nga të tjerët. Kjo ka qenë një edukat, një kultur e bartëm prej nanës dhe prej babës të onë. Edhe duke qenë si personaliteti tilë, o jëmë përkushtu shumë shkollës, jëmë përkushtu shumë punës në mënyrë që me mëri dhe mi pas gjitha gjanat vetë. Deri në atë kohë edhe në momentin kër unë njofa me Ardhin, me burrin tem, babën e drinit, edhe në kohën sa e mi kohën bashkë gjithërë kemi thonë, okej, okay, kafën tonë dhe paguje ti, kafën tem për pagujën, në mënyrë që kemi insistu të shkojmë drejt asaj pavarësisë individuale. Jëmë kohën e koncentru me shumë në karjerë, në studime edhe komendu që ardhja një fëmije njëtë është diçka që shumë ka thonë rrethit për mbush në aspektin e përgjithshëm. Por, kur ma kanë thonë drinin për herë të parë në dorë, nuk e di, unë thëmë, prej ati momenti e tash, unë jëmë komplet një qëndres tjetër. Atëherë, nëse për mu ka pasë rëndësi, shumë gjana tjera tash jënë komplet parëndësishme. Deri në momentin kër unë e kom kapë fëmin temë, drinin, unë fëmi të shoqeve të mija nuk i kom kapë. Ose i kom marë një sekundë dhe jafë kom dhonë se më kanë dritë durët. Në momentin kër unë e kom kapë drinin dorë, kom e ndu tash, okej, nuk je mo qëndresan, nuk dushme me ndu për qëndresan, tash dushme me ndu për drinin, tash dushme siguru gjithë shka për drinin. Unë njofë si person që i kom vëzit shpejt edhe një ndër ato momente që unë, kure kom kap drinin, përveç krejt këtyne që tash kom thonë, tash e tu që përduf ka me vëzit nga dalë, sepse nuk je veç të i poshtë edhe drini, dhe të ka qenë një ndjenë që nuk krahasohet dhe nuk përshkruhet me asë një gjanë botë. Oshë një ndjenë që Zoti ja ka dediku veç në anës me qenë. Tash që drini ka qenë ardhë për një shtazanje shumë planifikume, gjithë procesi ka shku në regullë, nuk është që ka pas problem, edhe deri në moshën 2 vjeqare, drini ka qenë shumë i mundë, se përshkak se kom ledzu shumë për me qenë e përgjeshme në raport sinon, jëmë përkushtu shumë edhe në aspektin e gjithënjës, që ta ushqej me gji, që ta rrisë sa më shëndetshëm dhe kjo i ka kriju një imunitet shumë të fort, fëmi cili s'ka pas kur temperaturë. Dhe të gjithë shka ka qenë, ka shku si është dashtë me shku. Tani, me qenë se kanë kalu 12 vjetë dhe në shumë faza të hulumtimeve për autizmin thuhet që fëmija mund të lindë me autizm, po prindë nuk mund të avrejnë. Unë këtë pjesë tani kam fillu me u rezervu pak, se po thëmë kam qenë anë e reja dhe nështë ta nuk kom ditë me evrejtë. Po ideja është që unë drinin e kom rritë me libra. Të dy gjyshet e drinit, si nana jem, si vjera jem, jënë pundonë se në arsem, jënë gratë shumë mirë të shkollume, të edukume që kanë njofë procesin e fëmijës dhe unë ju kom thonë që s'ka nevoj me mdihmu sepse unë jo me sigur të vetë në procesin e rritjes tina. E kom rrit me libra edhe tashti ka ardhë një kokur që ti mund të aksesohesh në për internet edhe të marrësh informacione qëfar dhe ti ke dëshirë dhe unë pa të regjistru në shumë website ku për çdo muaj më shkruanin dhe më thonin në këtë muaj parashihet që fëmija juaj ta bëj këtë, ta bëj këtë. Dhe realisht drini deri në një vjet
i ka përmbush me 100% gjitha ato që është thonë mui u mui se çfarë do të ndodhë, se i këm përcjen me shumë kujdes. Dëmë thonë, unë prapo rezervohem, se ka qenë fëmija e mi parë, por me atë sa përkushtem e kom rriton dhe duke ju referu pikrish fakte që i kom djek me përpikri gjdo muj se qëfar avancimi në etapa caktu me fëmija mund të bëj, unë them që Drini ka pas një zhvillim jashtëzakonisht normal, jashtëzakonisht tipik fëmish. Një gjë tjetër që unë mund të apërdori si argument shtesë që Drini nuk është se ne nuk e kemi vrejt që Drini mund të ketë pat një problem. Si fëmi, është fakti ku mandej mund të flasim edhe balafaqimin me spektrin mjekësor, kur Drini ka bo 2 vjetë gjysëm dhe unë e kam insistu të mjekë që Drini sështë në regullë se s'po funksionon raport me moshatarët e vetë. Ka pas rase kërë më kanë thonë që Drini është mirë, për ti si e mirë. Fëmi është mirë, ka një zhvillim normal, ti si e mirë. Në një moment caktum, o vëm pikpytje dhe aftësia e me prindore në raport me fëmin, me aqë sa Drini ka dhonë deri në një moshë të caktume. Dhe të tonë e kom vrejt, masi Drini ka po një vjetë e gjysë, edhe ajo që une kom pa që diqka të Drini s'po shkon, është fakti që Drini s'ka folë. Në pëtune, e vetë mja gjë që Drini se ka bo dhe ima atëherë ka qene foljunit. Dhe kur aty kom fillu me dyshu, më ndej kur kom pyte edhe në qerë dhe se që shpo shkon Drini atje, apo socializot, dhe ata më kanë thonë që është mi ma i tërhekun, nuk socializot shumë, po ka mundësi që t'jep tipi fëmis i tërhequn, dhe ajo që kam ka bo përshtypje shumë, gjatë gjithë kostë të gjithë njerëzit, qoftë ata që jënë ekspert fushës në kuptimin mjekësor, qoftë të rethi, ka thonë, po hajtë se kjo është djale dhe djemë të flasin me vonesë. Deri në moshën 2 vjetë, kënë këmë thonë stop, se something is wrong, që shtu nuk mundet me shku, sepse fati jam keqë e pata nipin për para, nipi është 3 mujë ma i vogël se Drini. Edhe, a i 3 mujë ma i vogël se Drini edhe kure krahasojsha, unë aty e këmë po që diçka nuk përshkan. Dhe problemi e ma i madhë ka qenë, sepse edhe për nonën, edhe për babën, edhe për rethin, është fështirë me kuptu që ekziston një problem që farë të qoftë në familje. Edhe njerës të instikti njerëzorë është i para prim që me hezitu, me pranu faktin që ti kemi u balafaqu me një sfid. Kur unë e kom fillu me po që diçka s'është në regull, kom fillu me qute mjeku i veshit, kur mjeku i veshit e ka konfirmu që këtë dëgjon, fillova me u konsultu dhe me ekspert tjerë pediatris, dhe kjo ka qenë faza ma aronë jetën teme, sepse unë e para, në moment nuk e kom pas letë sinar me marë iniciativën, sepse jo mundu shumë e i nejtë gati. Unë thashtë që për momenti kërë kom kapë Drini ndorë, unë e kur s'ku menu më konë karjerisht e mirë. Gjithar ku menu më bo në anë e mirë. Dëmë thonë gjanë që unë i kësha kushtu të njetës, unë ja falja Drinit edhe kushkovat e mjekët, unë i kësha shumë fështirë me kapë unë fëmin teme dhe me qute mjeku pa pasë mja kur gjohë. Në kuptimi që s'ka qenë një smutë, për një nënë, për ndjenjën e nënës e shumë e rëndë. Edhe kur shkon të edhe, thotë mjeku që fëmija është në regullë, nuk asë një problem, dhe kur këthështin shpe edhe njerës të pysin që ka tha, atëre, filloj, erdhëm në një moment që, unë po thamë, u vynë pikpytje aftësia jem si nënë, që mas më ndej rezultoj që unë këm pas drejtë. Dhe falënderit Zotit që ma ka dhonë Zotit që të mendje edhe që edhe në aspektin financiarë unë kom qëndru mi në kuptimin se unë kom punu, i kom pas mundësit me që Drinin ku unë kom mendu që duhet me që, po imagino në anë atjera të cilat jetojnë
në për vende rurale, të cilat janë komplet të mvaruna, jo vetëm veprim për me vepru atë ndjenin e nanës raport me fëmijën, po dhe në aspektin financiar për të tjerve, imagino sa herë ndoshtë edhe në fund me ardhë spektri mjekësorit cili do duhej aj me vrejt jo unë edhe me të vë para një situate të vështirë, kjo është e rëndë. Tani, unë po flasë që farë ka ndorë para 10 vjetë, se Drini ka 12 vjetë. Sot është ndryshe, unë pishof se sa është evolu spektri mjekësor në këtë aspekt, më vjen shumë mirë, jëmë shumë e lumtun që nana tjera të paktën, këtë problem nuk kanë me pasë, sepse unë kom qenë e pavarë në gjithdo aspekt, edhe ata më kanë kriju sfida mu. Po imagino të tjera të cilat jënë komplet të varuna, se qëfar kishin mujtë me ndje. Unë për autizmin kom të gju për herë të parë prej Drinit. Do më thonë, ka qenë i tabu tem komplet për mu, edhe kur kemi fillim, në Shkup edhe në Turqi, për herë të parë e kanë të se, kur Drini ka po 2 vjetë, ADHD, është Attention Deficit Hyperactivity Disorder, që do të përshka këtë hiperaktivitetit ka zhvillime, munges të vëmendjes. Ne aty kemi fillu për herë të parë me ledzu, unë edhe buri, sepse në fillim gjithë shka ka shku me mu dhe me burin. Kemi qenë të atilë që kemi thonë është i joni edhe nuk ka nevoj më ngarku krejtë shpia për këto, sepse na jenë përgjes për këtë fmi. Pra ndaj, du me fanderu shumë burin e cili gjatë gjithkos ka qenë brapa me e edhe nuk është dorzu asë njëherë. Edhe kur kena fillu me ledzu e majmen, shkum Stambol edhe i krytëm terapit, sësh na i ceki si diqka, po dhe na nuk e morëm se nuk e dishmi për qëka po bëhet fjallë. Dhe në mramje kur shkum, fillu me ledzu dhe kur janë nisë me ledzu, e mbaj men që ajo konë trishtimi parë për faktin se aty e përshkruan të komplet sfidat, se si një prind ka mu balafaqu me fmin, edhe të regon të se sa vështërsi ka me pas fmija gjatë rritjes me një problematik të tilë, nëse rrethi nuk arrin me kuptu. Edhe ajo që unë e mbaj men, dhe me thonë është fakti që asë një moment nuk e komendu sa ka me vujton, ose sa ka me kone fështirë për mu, po jëmë frigu shumë, ako me mujton, me bo mjaftu shumë që mja letu jetë ndrinit. Kjo kënë gjë e parë që unë e mbaj men. Jemi këthy në Kosovë, kemi nejtë edhe një ko, një tre muj ka qenë pjesa kur kërkohi me shku prapë në rivlerësem, sepse hezitonin me dhonë një diagnozë për fëmin, gjatë asaj kohë ka qenë një heshtje komplet edhe të onë edhe të bure, mundoheshi me funksionu normal, por që asë njëni, asë qitri nuk e ka marrë guximin me u shprejë, sepse gjithë kohës sa ma shumë ledzonim, aq ma shumë e kuptonim se nuk qenë ka diqka që ka një periud caktume dhe ma ndej kalion normalitet, po është diqka që ka me vazhdu. Edhe bastre muje kër u këthym dhe morëm një diagnozë për fundimtare Drinit, diagnostifikun me ADHD të spektrit të autizmit, unë e mbaj men që në aspektin emocional, asë një minut nuk mendu për vete, ko mendu vish për Drinin. Edhe gjithëherë, thosha, ishala, ko me mujtë me kriju hapsin që djallje mos mu një keqë që unë s'pe kuptaj. Në raport me kërkesat e ti, se kur një fëmi rritët dhe nuk ka shpreje verbale, o shumë shtirë me kuptu që ka po dënë. Për mu nuk ishë sfidë, për mu nuk ishë problem që fëmija e më qante.
Për mu ishtë problem pëse unë së pari me kuptu pëse drini për qanë dhe qka drini për tanë dhe momentin kër une e kam identifiku se qka e për dëmë, për mu, ajo ka qenë gëzimi maj madhe njëtën të ame. Që shiko se e gjeta qka për dëmë, pavarësisht që shka ka kërku, që në mënyrë që unë pia ja për to që haj për dëmë. Ose për një në anë shumë fështirë, kur nuk e din qka ka fëmija, a pidhem dikun, pëse po qanë, a po qanë se po do me dalë, a po qanë se po do në diqka, a po qanë... Kur ti nuk e kupton arsyen e në qarjes e një fëmis, a jetë vratë ma shumë se puna pas në dhe që të kërkohet. Dhe kjo pjesë ka qenë komplet kështu, do të thot një gjendje në, aspekt, në aspektin shpirtnor shumë e fort, nuk e di, thëmë, është e shpreja që Zoti nuk qanë kur gjonë nëse së mund është me bajtë. Edhe si duket mu dhe burri tem, Zoti mas pari na ka qu qetësin, mandej na ka sfidu, se nuk është e letë, nuk është as pak e letë, me nejtë, me natë tana pa gjomë, mësë me kuptu fëmin, që ka po donë. Deri në gjashet e gjysë, unë kur me burin s'kina mujtë me donë me pikafe bashkë, o da është njoni me donë me shokë, njoni me shoqë, që njoni me nejtë në shpe me drinin, se o kune pa mundun me dalë në lokale me ta me pikafe. Plus po flas me para 10 vjetë që kemi, jemi balafaqu me një mentalitet shumë paragjykus. E mbaj men që kërë jëmë këthy pista në bolet, jëmë shku në zyrë me diagnozën e djalit, edhe ju këmë thonë që kjo është diagnoza fëmis tem, unë nuk jëmë të ditë që ka me bo, thjesht kam nevoj për pak pushim. Sepse, pavarësisht që unë i mblodha forësat më konë dispozicion të fëmijës, ajo ndikoj në aspektin emocional të amen. Edhe gjoja tjetër që e mbaj men është që mas tre muje, e kisha shumë fështirë mi apranu veti që jam nënë e fëmijës autizëm. Ndërko po flisja edhe me psikolog, se si me te i kalu këtë gjendje, sepse nuk doja që gjendja jam emocionale rëndu me rëndu edhe fëmin, edhe një ndër këshillat ka qenë, dush me dalë para pasqyrës, dhe mi thonë pasqyrës, fëmija jam është me autizëm. Se vetëm këtë mënyrë ti ja pranon vetës, që tani ti mu konë rahat me vetën e mi a thonë fëmis. Kjo ka qenë shumë e rëndë. Dyherë njëtë kom qajtë shumë me shpirt se e kom djerë. Herën e parë kërë ja kom thonë pas shyres që unë jëmë prendin një fëmija autik edhe hera dytë është kërë po të njëtë ndjenje kom pas, kom qajtë kërë kom kuptu që jëmë shtatë zonë në djallin e dytë sepse për 10 minuta e kom menu krejt jetën që është kishë me ndodhë nësë edhe are kishë me qenë autik si kur drine. Po, kanë zgjatë 10 minuta, jo ma shumë. I kom kalu ato edhe më ndej e mbaj mend që nga i moment kom thonë shiko se kështu nuk mundësh, nuk mundësh me i bo mirë as vetës, as fëmis dhe as rrethit ku je, kështu që koncentrohu në punën që i ke për ta bo. Edhe prej ati momenti unë e më kur s'kom pas problem. Pra ndaj unë sot kur flasë për autizëm dhe kur flasë për drinën, unë i shofë të tjere të qajnë, unë rri rahat. Sepse ajo që unë e tregoj është e rondë, nuk është e letë, jo vetëm unë, po gjithdo nënë që balafaqohet me këto. Po ndoshta unë aqë thellë në shpirt e kam pranu si diqka normale, so që mu nuk më ndikon ajo pjesë. Unë thëmë jëmë njëri i vetëm që nështa balafaqona me 100 probleme, po kur ta qesë kryt një astë këmë zëgjumi dhe kur shonën me njëzë jëmë pushushëm. Edhe kjo më ka ndihmu shumë, jashtë zakoni shumë, për me ndihmu drinin në topat e jetës dere mësat. Në statistikat botërore, thuhet që 70% e prindve me autizëm kalojnë divorcë. Pikrisht që përballen me sfida. Me ri, drini nuk ka qenë as pak e letë. As pak e letë s'ka qenë. Po,
Ardi ka qenë gjithmonë një njeri i cili ka qenë shumë i përkushtuar në raport të qëllimeve të veta jetësore. Unë edhe Ardi, ata që na njohin, thonë jemi shumë të ngjajshëm, sikur me qenë binaq. Kemi një mënyrë të perceptimit në shumë aspekte dhe jemi nuk jemi si çift, po jemi si shok shumë të afërt mes vete. Edhe para drinit dhe mas drinit. Edhe në momentin kur e kemi kuptu bashk, jemi ullë dhe e kemi diskutu. Me këto që ka na po lexojmë dhe po shohmi, na po shohmi që s'kena me pas të lehtë. Kena me pas vështirë. Plus vështërsi edhe prej... Do të e kemi identifiku që kam përveç anës emocionale dhe lodhjes fizike të prindit, ajo gjë kërkon kosto, shumë të madhe për mu trajtu. Ajo gjë kërkon balavajim shumë të madhe me një ambient ose me një mentalitet që ka qenë jashtëzakonisht shumë i mbyllur atë kohë. Jemi ullë si dy të rritën, si dy të matën, si kur jemi ullë me diskutu, kur kemi vendosë me u bo prendë, atë ditë jemi ullë edhe kemi diskutu, kështu si po diskutajon me ty, të gjona i kemi diskutu. Ndoshta kjo ka arë si pasoj e maturisë prej të dy anëve që ne e kemi pasë. Edhe kemi marë vendimet, kush se në qëfarë, ka mu fokusu, e gjithë qëllimi ka qenë me qenë në funksion të drinit. Edhe për këtë gjë, duke qenë se babalarët zakonisht janë para prinë që fëmijët i rritë nana, që ku është nana, Ardi nuk e ka pasë këta. Ardi u konë gjithë se e konë me mu, më ka ndimu për gjithë shka, e kena bo me turne, thjeshtë e kena konceptu si diçka që ti kime vazhdu dhe e mbaj men kur të dy ti kena thonë një tjetrit nuk duhet me leju këtë gjë më na prish neve. Se na e kemi bo këta a jo kë neve. Dhe të kjo ka arë si pasoj e maturis time dhe të burrit em. Edhe kështu kena vepru, dhe më thonë e kena mbështet një tjetrin shumë, e të i dhonë dashni një tjetrit shumë, kena mri që dhe drini me funksionu mirë. I kena nda detyrat edhe i na përkushtu shumë detyra. Unë e moj men, kur drini ka pas 65 edhe shkum me një qendrë në Tiranë edhe e pash që ajo ishte qendra ma avancume në raport me ki qendra tjera këto, edhe e mboj men kur kum hypë në kërë edhe i kum thonë, Ardi, unë du me lion punën edhe marë në Tiranë këto me drinin. Edhe ajo, o konë të vëzitë o nalë, më thonë urna, është veç, a e qëndresta e të ditë që ka pëthu, është Tirana një rrati pa një omë për ty, okej, nuk është larkë, po me një fmi me probleme, pa burë o ki vështirë, unë e di që i këmë thonë, a ki mundësi ti financiarisht më na mbajt neve, të tjera të lemi mu. Edhe e di që i ka thonë që i lumë drini që farë nane ka dhe lumë unë që farë gru kam. Paj nuk e ka di që në ato momente unë këmë thoni lumë unë që farë burri kam edhe lumë drini që farë babe ka. Sepse realisht në udesh kemi mbaj dy shpia, unë me lumë punën, më këthu në Shqipni, mas gjithas ti investimi në karjerë. Më ka artur për dhe mikëshur për në teme nësy se kanë investu shumë në shkollimin temë, në edukimin temë edhe për një moment mu desh milion krejtonash, edhe mu marrë me drinin, gjë që kur nuk i bi pishman. Po atë e ku më kuptu me një farë mënyrë dhe sakrificin që nana e baba kam bo për mu. Se unë ku jëmë generata para ukit, ka qenë një ndër universitetet ma shtrajta në atë ko. Dhe unë tash e vrej sa shumë prindemi e kanë investu në mu, edhe unë erdha në një pike dhe thash që shiko se du mu bo nana e mirë, jo karjerist e mirë. Por këtu aj me ndonë të që unë po bojtë pa mundurën për drinin. Ndërko Ardi nuk e din të që në ato momente po thosha i lumë drinin që farë babe ka dhe lumë unë që farë burri kam. Nuk e di, unë jëmë njëri shumë i vendosën.
edhe kur da ndaj mendjen, e ndaj mendjen. Unë kisha 6, dhe më thonë, Drini atëherë ka pas 6 vjetë. Me 2 vjetë të diagnostifikuj, pi bjen 4 vjetë periudhë kohën Prishtinë duke ngajt me një logoped, me një terapist, me një psikolog, me një neuropsiatër. Investum shumë, dhe shumë kemi investu, dhe rezultatët nuk kishin as pa konkrete. Tani, ne në fillim mendonim që kjo është diçka normale, sepse ti kime dhonë shumë edhe kime marrë shumë pak, se gjithmonë për literaturë thuhet që një fëmijë autistik kërkon shumë dhe jep shumë pak. Varet për fëmijë, mos ti kategorizojmë gjithë njëjtë, po në shumicën e literaturës me aq sa unë kom lexuar kështu është thënë. Edhe në fillim kemi menduar që çashtu është, thjesht duhet me punu shumë, me investu shumë, se terapitë janë kon shumë të shtrejta. Dhe vazhdojnë me qenë të shtrejta, sot asaj dite. Kur jem shku në Tiranë, e kom pa që aty është një qasje komplet ndryshe për me u trajtu autizmi. Dhe kum kuptu që pas na hup shumë këto 4 vjetë. Sepse nuk du të keq kuptohen po, para 10 vjetë këtu autizmi ka qenë tabutem edhe për mjekët. Po thuj se s'ke pas personat të cilët janë marrë me autizm. Shikot i mund është me dhonë provime për neuropsiatrie, për neuropediatër, me folë për autizmi, po është ndryshe në praktikë. Praktika që do ditë e ma shumë po evolojnë. Kër i më shko atje, do të e kom pasa shumë kumë humbe dhe vendosa me nejtë. Nuk ka qenë as pak e letë. Besëm që s'ka qenë as pak e letë. Sepse ti e kom vetë në një vend pa njoftun për ty, me një fëmijë me probleme. Unë e mbaj mendë që kisha, me qenë se isha vetë me Drinin, gjitha obligimet të dosh me i bo vetë, të dosh me i bo pazaret vetë, edhe tash kure kujtoj, thëmë, nuk i di se sa forës më pas ka dhënë Zote, e logaritja kohën kur flenë Drine, e logaritja kohën sa është intervalli parë kohor prej momentit kur Drini flenë dhe mundet mu zgjunë në gjumin e parë, që në atë periudhë kohore, unë e me shku në dyqana dhe me blegjanat. Sepse në atë kohë Drini ka pas një sjellet pas strukturume, dhe unë nuk o mujt me një dorë me mbaj qesët, kjo është diçka shumë, njerës mund me thonë që ka po fletë kjo, po në praktik, kjo ka shumë rol kryesorë, se ti ki me ble bukën, ki me ble ujin, unë nuk o mujt me një dorë me mbaj qesën dhe me një dorë me mbaj Drinin me një sjellet pas strukturume. Do më dohën komplet pas strukturume, a i në momentin kër ta kalëshu dorën, ka vrapu edhe nuk ka që një vedisho me akseptu rezikun, ka mujt me shkelkere. Dhe më dohën, jëmë balavacu me që si sfida. Dhe më dohën, edhe nuk kam qenë e vedishme se qëfar po bëj. Po, aqë shumë isha fokusu të Drini me idejnë pse pas na hup ka që shumë për 4 vjetë, sa e mbaj menë kur ju më këthy mas 3 muje në Prishtinë se i kishin pushimet, njerës vrejtë një progres aqë të matë të Drini sa së mundët mu imaginu. Dhe më dhonë, për herë të parë që atëherë kemi dalë me pi kafe bashkë, me hongër dorë bashkë edhe e mbaj me në dorëkën, e parë që kemi dalë në Tiranë, unë i thash ardi erdhë vikendit në Tiranë të na, edhe i thash kemi me dalë në dorëkë, e Drini tha kush e këshyrë, se si shmësu, Drini kena me marë me veti, thash se unë jem dalë që 3 natë rashtë me testu edhe në regull jena. Edhe nga dalë edhe kina fillu me ungër dorkë edhe as mua dhe as burit, nuk nga besojke që nga dalë bashkë familjarisht po hajmë dorkë. Mi a të regu, kjo të regjemi jemi, dikujt i duket i pa kuptim, po në aspektin shpirtërore, emocional, nuk është i letë, po nuk është i pa mundën. Kështu që nga ja dullëm, besoj që edhe për në tjerë mundën mi a dalë. Familja jeme dhe familja burit, fatbarësisht, janë familje me nivel të avancum akademik dhe kjo dozdo jep dozën e vetë në përceptime qështjeve caktume. Me gjitha te,
edhe ka familia jeme, edhe ka familia burrit, në fillim kanë hezitu me pranu. Dozën më të madhe dhe problemet më të madhe mi kanë shkaktu mjekët, kur kanë thonë ti je mirë, ti si je mirë për fëmija. Se ti po insiston që fëmija s'është mirë, fëmija gjithçka në rregull. Asnjëni nuk më ka thonë asnjë gjë kur ju kum tregu, po flas për të dy anët e familjes, si të amën, si të burrit. Po në fillim, si kur e cika ma heret, si kur e të unë e ra një heshtje, edhe të ata ra një heshtje, sepse drinin atë ku rrët, 2 vjetë e gjysë 3, dhe ata e shinin hiperaktivitetin e drinit, edhe, po ne jetonim unë e burrit dhe fëmija. Të përshka këtë angazhimeve që kishim, në i vikend mund të shkonim të prindemi, në i vikend të familja ardit, dy ditë edhe nuk kanë kundërshtu absolutisht, po, nuk po thom që kanë hezitu me pranu, nuk kanë hezitu me pranu, por si kur u stepën edhe thjesht nuk e diskutoni këtë çështje. Se nga njerë kur ti je në hall, ki qef dikush me ta hapë si tim, si muhabet edhe me diskutu. Nuk e kanë diskutu. Po flasë për gjyshret janë emocionale shumë të lidhën me një pambesa. Po më ndej kur drini i boni 4 vjetë dhe gjithë shka dolin pa dhe vrejhej, ajo stepja e të dy palve dollë në një mbroj shumë, në një mbështetje shumë të madhe. Edhe prindë e me mu ma thanë, nana dhe papa ma thanë, po na vjen mirë që kem një vajzë që pidel zotë fëmiz vetë. Një nanë që po merët me fëmine vetë, përsa ko ti kime me u balafaqu me të situatë dhe kime pas më bështetjen tonë. Absolutisht kime pas më bështetjen tonë. Nuk... Kur të flasë për këtë pjesë e kam shumë vështirë, sepse në fillim, unë kam qenë shumë e lidhën me nanën, babën, me motrat, vlaun. Jëmë konë fëmija ma i matë, ta thashë që ki një dosë përgjëtsie. Jëmë konë fëmi që jo mundu mu smi u këthy fjallën anës e babës. Si e vogël kisha qenë shumë fëmi problematik edhe kur jëmë rritë dhe ma kanë thonë. Më ndi jo mundu prej adoleshencës e tutje gjithë shka prej me e me vunë funksion të anës e të babës, e të motrave të vlaut. Edhe motrat e mija, pavarësisht që jëmë konë ma treja në moshësën, edhe vlau jem e kanë vujt, po aqë sa e kënë vujton. Po asë një herë të vetme, nuk e kanë shprej indignatën e ty në raport me mu. Absolutisht. Më kam bështet për gjithka. Unë tash për shof, se sa më bështet e pas në gjithë. Dhe më thonë, unë këmë thonë, ka me shku dikon, me ka që kanë baru muhabeti, ata e kanë diskutuar e diskutu muhabetin me gjithë zgjidhje që unë mësme e kuptu që ata po më bështesin. Edhe unë thomë, kur e kishë një, kur ki një familje të tilë, kur ki një nonë, një babë që të rëmbrapa, sepse kur jëmë njësë për Tiranë, aty e majme në baba jam ka thonë që ndresë, po më vje mirë që po merë vendim e shku edhe me trajtu djallim, po aje vedishme për pasoja që mund është mi bartë. Dhe unë e kun kuptu se këtë ka përdo me thonë, aje ka mendu, unë jam e re, burri jam është i ri, larkësia mundet me bot vetën edhe një mënyra po tjetër e vëndë diskutim edhe martesën. Edhe unë i kumë thonë, unë e konvendosë, mi nejtë mbra pa fëmis temë. Edhe nana dhe baba më kanë thonë, atër edhe nërë kena me të nejtë mbra pa ty. Dhe kur e ki një mbështetje, kështë madhe, pishpis të ndë, atër e ki forcë me ju përbalë gjithë dështë sfidet mundshme, edhe për të punu nuk moj kur mi dalë hakësh prendë vetëmi. Sipse deri në këtë periud që po flasë, unë ma te për jo marë me prindë temi. Vjera e tonë temi Preshev,
na jetonim Prishtinë, afër prindve, domethënë gjithçka ka qenë e lidh me prind. Me motrat edhe me vllaun. Kur jam shku në Tiranë, vjera jeme, tash po kaloj, dhe tash tregova sa familja jeme kam bo për mu, tash du me tregu sa familja burit ka bo për mu, jo për nipin e vetë, për mu. Vjera jeme ka qenë pensioni, ka qenë bi 65 jetë. Ka marrë autobusin pi Preshevës, ka arnë Prishtinë, ka pri gjysore, ka hypë në autobus Prishtinës dhe ka arnë Tiranë. Dhe kur ka arnë Tiranë, si e ka qilë derën, ka thonë, lej, s'ki me la, s'ki me fshi, s'ki me gatu, del shëtit, këna që me shoqetuja, unë e tash mirëna me djallë temen. Dhe prej kur jemi këthuj pi Tiranës, kur Drini ka fillu me shku në klasë parë, vjeram ka ardhë, qatë javës, pi të hanës dhe i të premëtën, rinë me neve, e ka marrë Drinin e ka që në shkollë, unë e di se sa është balafaqu, ajo gru me Drinin, një moment e gjej, e kom pa halë hopë ka të shkyme, në ku marrë guzimin me i thonë, ku i ke shkyme se unë e kom ditë që ajo është zutë vrapu mas Drinit. Mësu se pension, dhe të të ka qenë një gru me gjitha, që ka dalë pension, me shiju pensionin dhe ajo është doshë më këthy dhe më balafaqu me Drinin. Kështu që, tash ajo është do ditë merët me neve, pitë hanës ditë premëtën, edhe unë ja di shumë për nërë, zonjë Salia, jo, kam në zonjë Alie, dhe unë e që i zonjë Alie, sepse zonjë Alie e vunë ma shumë se unë, nana, baba, dhe zonjë Alie e vunë ma shumë se unë, qështjën e Drinit. Po, zonjë Alie tash nuk ndalët të vrapu ma Drinit, ajo tash bënë 70 vjetë, dhe ma besoni që ashtë vjehër të mirë ka mon, edhe isha alla në iherë mëjmë i dollë hakësh, kur këthena për punës edhe salatën me qëtë tavullinë, më thotë ti pusho si e lodhë. Ndërka e gjëtitën, mirët me fmitë dhe nuk e ndjenë lodhjen. Kështu që mu më ka beku zoti me mbështetjen që e kam prej prendve, pi motra, pi vlaut, edhe pi vjerës teme, edhe prej halës, edhe prej kunatës. Edhe motra ardit, po aqë sa është marë zonja Alie me Drinin, Artita është marë me mu. Në aspektin emocional, dhe më thonë, mrenda mundësive, të sajnë ajo është mundu, që pëta blej një dhuratë, kërë jëmë shku në Preshevë, halo pa, se familje burit është Preshevë, halo pa hi mrenda. Lena i Drinin dilë t'i pi kafe më ardhin. Është një ndim shumë e madhe, është jeshtë zakonisht një ndim shumë e madhe që unë kam pasë fatin dhe gëzojme atë fatë që me pas një mbështetje ashtë madhe pi vjerës edhe ashtë madhe pi kunatës sa veç duna mi ju falim në deru shumë asë një gjatë tjetër. Po këthemi prapë të familja em, një rast e mbaj men se harova me cik, para tre vjetë është autizmi, në muajin prill të autizmit u bënë shumë evenimente që mundohenin me ngrit vedisimin të populli për autizm dhe unë isha një ndër protagonistet kryesor të asaj pjese. Edhe merdhen gjithë familja në bështetje, ishte të salaku që në vërë rames, këta e harova, dhe ishta me cik për e harova, edhe për i shikoj gjithë kishin ardhë, vetëm vlaus kishë ardhë. Dhe kër e mbaroj fjalimin, me shumë ndjeva keqë, pëse së është vlaje dhe i thash nusës, kush flamure, a i s'kishtë pranu marë, se s'kishtë mujtë me përpalu. Dhe gjë gjithë kohës nusja me kamerë, ja ka ndjekë që a i me qenë me një bëm vetë dhe mës me papa burnin e ti të qajtë për mu. Kështu që unë jo më rrethu me dashnit burët, me dashni prendve të me, familjes në, të motra fëmija, që sot vetën e lojnë keqë për mu, me dashnit nanës të burit, kunatës, pra ndaj Drini shkën shumë mirë, sepse kemi më bështetje shumë prit. E imaginon e nana tjera, që unë i një, edhe unë jëmë shumë e pak të numër në krasim e to, s'kam bështetje për i kërkujtë.
Në te ju në thëmë që nuk kam asë një arsye mund t'je keqë, nuk kam asë një arsye me qajtë, nuk kam asë një arsye për mua në ku, sepse unë kam bështetje, të tjerat nuk kam bështetje. Non, fjalla parë është non. Të më thonë, në Shqipni ka qenë mënyra e terapisë që edhe prindi me qenë prezent në terapi. Edhe ata gjatë gjithë kohës e mësonin drejt mami, mami edhe unë e reagosha. Jo, mami, non, për du më më thonë non. Ishin bo 60 gjysë që aja as besë kishtë thonë. Të isha, jo, mam, së më plëtson, së më plëtson atë dashnin. Du më më thonë non. Edhe logopedi e ka pa se sa shumë pe duunat. Gjo, e ka kuptu se nuk është që e kom shprej, po unë kom reagu kërë kanë thonë mami, jo, mami, non, non. Edhe e mbaj men dy seancat e fundit, më tha, dilë të tipi kafe, tha se po punojmë na me drinin. Edhe në seancën e tretë po më thret. Edhe hyna une, e pitha, drini kush është kjo? A i tha, no, në. Bas 6 vjetë të gjyse, përveç që e niva nani, e niva dhe zonin. Mu do kejtë bota jam, ja. Krejt mundi, sfidat, zero, krasim ato që ndëgjova. Kryon filiali që kur tra dhe identifikon gjitha gjësan dhe të rrët vetës në mënyrë që me realizu ato që a i kërkon. Për shembul, dua të pi uj, thot nana, dua të pi uj, ose nana dua shokun, ose nana dua të shkoj të gjyshi, ose i një femra të gjithë familjarve, familjar të identifikon gjithë me emra. Mirë po tash me qenë se është rrit, dhe në pandemi, përveç pandemis ne e patëm edhe problemin e pubertetit, tash drini nuk po pranon me shku në për terapi, së rrit 12 vjetë, edhe peshof që po mungon pjesa e logopedit. Logopedi është ekspert i cili e trajton të folurin, e peshof që në këtë aspekt po mungon pjesa e të fol. Ka pak qalime, por nëse unë insistoj me qute defektologu, ja prishi anën emocionale. E me qenë se krejt forca jeme, për me ndimu drinin, ka është mbështet në qëtësin temë emocionale, shpirtërore që e ku ma pirethet, këtë nuk përdu mja cenu. Si pasoj e kësaj, që së përshkon të logopedi, është fakti që tash, thot, uj. Ana du të mundalë, mi dhonë, nuk ta japë, pa ma thonë fjallin mirë. Edhe i mini herë në sekunde për mi thonë, nana duhet të pi uj. Nuk ka fëmi me zoma ta mbëllë se drini. Jo vishë drini, po krejt fëmit me autizm. Në momentin kër ata e në të gëzum, nuk e di atë ka rastis ty në herë me pa. Në momentin kër ata e në të gëzum, sepse ata shikimin me sy e kanë shumë të mangët. Edhe kër të këqyrë në sy, me atë gëzë, me atë dashni, ty të hebë gjithë botën, ta falë botën, thu bota që nga jemi. Sa ka ndjek drini terapi psikologjike, sepse jo rasisht për e thëmë këto, për e thëmë këto që kjo emision dhe t'ju shërbej edhe nonav tjera që nga në problemin e njëtë si unë nuk mund është vetë me t'i kalu, unë këmë posë më bështetjen e krejtëve edhe këmë posë vështirë. Në bikë të më bështetje unë është doshë pa tjetër me kërku ndim edhe të psikologut, për mu trajtu unë një drini, sepse nuk është diqka e letë, është e rondë, po flasmi me vjetë tana, do në shmu balafashu gjithë ditë. Edhe psikologu më ka thonë shprehu, shprehu, shprehu. Dhe prandaj unë e shprena shumë letë për drinin, po shprena edhe me drinin. Edhe një prej sugjerimeve të psikologës ka qenë fol me drinin. Drinin nuk është fëmi që të ndigjanë. Ka një hem e zë vetën du fol vetë me vetë, sepse drini ka shku, po më përbëj mua vetë me drinin. Dhe drinin ti kisha thonë edhe vazhdojmë i thonë, sepse këtë insertin e pare ma ndëgjom, po s'ka dure me ndëgjum a shumë. Edhe i thëmë që drenë nana ka më kunë të njetën me ty. Kur s'ka me t'lion vetë? Pa varsisht gjithë shkafit, edhe jëmë nana ma e lumë të në botë që ti e fëmija jam. Unë e falenderoj drinin që Zotim ka përzgjedh mu me qenë nane drinit. Se
fëmit me autizëm janë fëmit të përzgjedhëm prej Zotit edhe prend domosdoshmërisht përzgjedhëm prej Zotit. I thëm drejt që të dushëm pa kushte edhe jam gjendje me lonë gjithçka, ama gjithçka për ty. Veç një ndjenjë shteron të shumë fakti kur ta menoj me bune më smeqen që ka me pudrimi po. Që kjo më vrat. Edhe i thëm drinit. Drin, kur që më ish me drinit, se po të thëm që e bëj këtë mua betë shumë e to. Gjithar dje që nana kime pas shoqit ngusht, shok ngusht, kime pas gjithë mon afer teje, pran teje, pa asë një shmem. Po mundohu me mësu nanës sa ma shumë prej meje, në momentin kur unë nuk jam, ti me pas shumë atlet. Edhe i vetë që më shikon edhe qesh. Nuk e dija e kupton as e kupton, e ka mendu apo më kupton që ka pithom as nuk e di. Ne, pavarësi që kemi kuptu që drini është me autizm, ne kemi thonë nuk dojmë fëmi tjerë, dojmë merit vetën drinin. Ari ka arë si pasoj e kërkesës drinit, sepse drini, kër i boni 8 vjetë, filloj me kërku, dua shoku, dhe si kur ne fillu me kuptu që a i po lyp një vla ose një motor, po ishim të dy edhe onë dhe buri kundër një fëmi tjetër, se thoshim na, po na plëcon drini, mjafton drini, tja përkushtojmë kej tjetër drinit, dhe deri në atë kona ishim fokusu aqë shumë me punu me drinin, sa drinin e strukturum deri në një mas që shumë pak sfidoheshin edhe drini edhe na. Dhe në momentin kur erdhi ari njetë, unë ja vëra si qëllim jetës që tash i ke dy, nuk e ke një. Dhe duhesh, nëse dej tash 50% ke kushtu ko vetës, 50% drinit, tash duhesh. 40% mi fokusu te ari, 40% mu fokusu te vetja, dhe 20% te ari te drinit, dhe 20% te vetja, dhe mbaj meni janë një shoqë që më paton, që ndres, veç matematikat nuk qitën kur me do qysh mu bo mënyra rritjes së fëmijëve, edhe unë i pata thonë, zemra me, njerës të cilët e kanë projektu aeroplanin, kanë qenë njerës matë zotë, matë meqëm, inxinjera, gjitha fushave, që kanë orë në një konkluzion që në moment të ndonjë aksidenti, mas pari prindi du të mi bulu vetën, mi dhonë dim vetës, ma ndi fëmise, po si dha vetës nuk mund është mi dhonë fëmise. Dhe këtë gjithë jetës e këmë përdore dhe onë. Ta është u buf 40% kohës kom i adhon drinit, 40% kohës kom i adhon arit, 20% kom e majt për vete. Se më du që ai 20% që i përmi majt të dytë. Edhe ndoshta pse unë e kom konceptu, edhe kom vepru që shtu, edhe sot që drini ka 12 vjetë, ari ka 3 vjetë, unë ju japë kohën e barabar të dyve njëtë. Ndërko që asë njoni si kanë kërkesat e njëta. Ky ka të vetat, ajtë vetat dhe unë arri në mënyrë të barabartë mi udhon kohën edhe për këto mbeso që ndjehe mirë. Por, për mi udhon aty në kohën e barabartë, të vetja du të me lonë pa keqë. Po, këti e nonë edhe kjo është diçka që duhet me u po. Nona ju dënë shumë, ju dënë pa kushte, unë jëmë shumë krenarë me juve që ju kam, mundohem që me qenë sa më afer jush, mi ju mbështet shumë edhe mi ju bo fëmi të edukum, që në të ardhmen me qenë ju të zotëve të vetës.